Tani sa lek i ke dhënë Miguelit? Miguelit i kam dhënë 27.000 euro. Ta kanë bo mirë, motër, ta kanë lujtë fen. E di ku i thonë fen? Edhe e ke pak. E ke pak, nuk bohen punët që. Ti ke vlezër, ti ke motra, mund ta qaje hallin me neve. Po, Po po. ju s'ma sekret. frut asnjë, ju s'ma frut asnjë, se isha e vetme, isha Le, pa le, le, le isha ato. pa fëmijë. Qa ti lej ato? Jo, jo, unë them drejt, unë them drejt, nuk i lej ato, po them të gjitha drejt. Unë s'të kam S'ma ditë, fruta, mund të- mund për të qa, pas- me bëj kafe, me hongër i drejt. Apo, lek s'kam Edhe- pas me dhonë ty, motër. Nuk kam pas Se nevojë ti për s'ke pas lekë, se nevojë, lekët dy i pata pensione, i shpunda. Motër, dy pensione, një në Greqi, një në Shqipëri. I thonë një kokë 700 euro në muj, ke pas. Qera shtëpies ke pas, i uje i drita një njëri. Ku i ke çu lekët, shko gjej. Ke unë s'ke punë. Kjo është fjala ime e fundit. Zgjidhe ti Unë du që problemin. ti të më mbash. Zgjidhje po të them problemin, Më mbash, mos më se ma ke nxjerrësh ngjirë për jashtë, fytin. Mos më hedhësh në rrugë.